Njihuni me zakonet fatsjellëse të martesave në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ngjyrat, objektet dhe madje edhe kafshët, ka shumë mënyra dhe shumë zakone në botë që kryhen për të sjellë fat në martesë. Në vendet e Evropës veriore, ceremonitë dhe dasmave karakterizohen shpesh nga elementë të huazuar nga bota e mbinatyrshme. Në Finland, për shembull, bërja e saunës një ditë para dasmës luan një rol vendimtar në mbrojtjen e nusës dhe dhëndrit nga shpirtrat e këqij, duke favorizuar pastrimin e shpirtit nga dashuritë dhe dhimbjet e kaluara. Në kulturën norvegjeze, nga ana tjetër, është tingulli melodios i prodhuar nga varset tingulluese të kurorës së dasmës që ka fuqinë të largojë pranitë dhe këqija, aq sa ky aksesor është bërë një element i domosdoshëm për një martesë. Dhe nëse në Itali pëllumbat janë protagonistë të shumë dasmave si një premtim besnikërie dhe përkushtimi reciprok të çiftit, në Korenë e Jugut janë patat e egra që luajnë të njëjtin rol. Në këtë traditë në fillim të ceremonisë së dasmës dhurohen statuja të gdhendura në dru që përshkruanin këto kafshë, në të kaluarën dhuroheshin edhe pata të gjalla. Kuptimi simbolik lidhet me monogaminë proverbiale të patave, e cila besohet se u kalohet të sapo martuarve. Në folklorin anglez, fati i mirë përfaqësohet nga prania e një merimange në fustanin e nusërisë. Edhe një fjalë e urtë popullore angleze nënvizon rëndësinë e mosvrasjes së këtyre insekteve shumë të urryera. If you want to live and thrive, let the spider run alive, që do të thotë nëse doni të jetoni dhe të lulëzoni. Lëreni merimangën të vrapojë gjallë. Objektet dhe ngjyrat gjithashtu luajnë një rol të rëndësishëm gjatë ceremonive të dasmës. Në Nigeri pëlura e fustaneve ceremoniale, e quajtur asooke, përfaqëson forcën e familjes së origjinës dhe është e qëndisur me simbolet shumë ngjyrshe të fisëve të nusës dhe dhëndrit. Ndërsa në perëndim e bardha është ngjyra që lidhet me martesën tradicionale, në Kin ngjyra dominuese është e kuqja, e cila është e pranishme edhe në detajet më të vogla. Në Meksik, takëmet luajnë një rol të rëndësishëm në martesë. Është zakon, një natë para ceremonisë, të mbillen lugë në vendin ku do të mbahet ceremonia e dasmës, me shpresën për të garantuar një ditë me diell. Megjithse moti i mirë në ditën e dasmës është një nga dëshirat kryesore të bashkëshortëve dhe të ftuarve, sipas një tradite të lashtë hindu, shiu gjatë posë konsiderohet një shenjë pozitive, bartës i lumturisë dhe pjellorisë.